ashash lënd narkotike, sepse morali cuku dhe dhe profesionalizmi i tij nuk e lejon këtë gjë. Nëse vetëm një pyetje kam, lutem. Dhe nga ajo, nga drejtori i policisë me këtë çështje. Po duhet të bëj një pyetje. A ndjen të kërcënuar oficerët e policisë dhe çfarë statusi kanë mbasi lirohen? Një oficer policie që mund të jetë përballur me banda, me kriminal, me njerëz të rrezikshëm, që mund të ketë ndërmarr aksione që kanë çuar në kapjen e milionave e tjera. Ja, jo vetëm mbasi lirohen nga detyra se shkarkohen. Blendi, por zoti Hoxha tha që zoti Cuku nuk është ndjerë i kërcënuar. Tani unë mendoj të kundërtën, se një oficer policie që detyrohet bëj betim me kanun mbi Kur'an xhami, ndërkohë që është zyrtar i shtetit, tregon pikrisht për vulnerabilitetin e figurës policit. Pra, një përfaqësues i shtetit, një oficer i lartë policie, detyrohet që në një farë mënyrë të bëjë, po themi, pakt me palën tjetër. Dhe kjo tregon jo, nuk ka qenë për vulnerabilitetin, pra që detyro një shtimi i zakonor, një drejtë zakonor që nuk ka respektuar. Morati ka drejtë, sepse thotë, nuk po fal derisa një zyrtar i shtetit, drejtësia e një krejtësisht pafajshëm, është policin në Shqipëri që detyrohet një oficer i lartë që të bëj betim me kanun. Domethënë, dhe sa i pambrojtur është policia. Pa faqe për rastin ndaj dhe ka shkuar. Po si e percepton ai që është? Po bëri, më kupton drejt. Po them domethënë, po them atë që thoni ju domethënë, sa i prekshëm dhe sa vulnerabël është policia në Shqipëri, një oficer, ai sa një drejtues i lartë detyrohet të bëj betim me kanun. Presupozohet që këtu në këtë në shekullin 21 në këtë vend funksionon ligji, ndërkohë që me sa duket kjo ka lidhje me shoqërinë, në mënyrë të tjera, nuk ka lidhje me policinë dhe me duket se përfaqësues i shtetit. Nuk ka lidhje me absurde. Po nuk ka lidhje me mbrojtje si mbrohen. Ka lidhje me shoqërinë. Ne kemi mbrojtje me institucione shoqërore. Ka lidhje me shoqërinë, zotëri. Ai nisëm nga episodi. Nisëm nga episodi për t'tregu domun çfarë vend jetojmë, që një drejtues i lartë policie do të pasur forcat e RNA-s edhe FNSH-s që kanë, kur shkonin aksione, ishin të mbuluar dhe për të mos kuptuar kush po qëllonte, se hynin gjak. Sepse në shkonin prapë të beja, e kjo është problemi. Ne kishin një realitet ku vëndi që bëri be, a i ka bërë shumë mirë që ka vajtur atje, sepse a i ka respektuar, atë një riu në atje, që mund të jetë shumë i pa... Po vetëm për ta respektuar se ka vajtur. Se kam ca vjetë. Patjetër ka bërë shumë mirë. Ka bërë shumë mirë, ka respektuar atë njeri unë atje, dhe i ka qartësuar atë, i ka mbushur mendin atij. Çdo njeri e çdo njeri e qartëson ligjin vëllai. Jo se këtu ka lidhje me kërcënim. Jo, shiko, unë nuk e lidha me asnjë. Nuk e lidha me kërcënim. Ose se ndihet keq ai, ose se ai. E po thoshte si funksionon shoqëria. Shiko, shiko. Ka respektuar nivelin e tij. Po më pa diskutuar, unë nuk po e gjykoj. Ka lidhje me nivelin e shoqërisë. Këtu bëhen atje që këtu nuk funksionon, pra, dhe këtu bëhet dhe kanë bërë deputet. Po, është rasti Mark Frokut që ka mbledhur Bavallarët. Tani unë nuk po fajsoj atë që bën Be ose atë që e fton për Be, absolutisht nuk merrem me këtë. Unë po them që sa i dobët është figura e zyrtarit të shtetit të vend, që detyrohet të nështrohet kanunit dhe ligjit kaj. Ne dhe kjo vazhdon të kështu, nuk po respekton një realitet, por kjo është tradicë çrregullore, kjo më vazhdon. Po tregon se sa i pambrojtur është policia. Jo, më nuk e tregon këtë gjë. Më fal. Unë mendoj që tregon. Jo, më nuk e tregon këtë vitin, do se ka respektuar atë lloj shtrese atje që e respekton akoma kanunin, që janë. Po këtë vend duhet sundoj ligji, më Ferdinand. Po jo, është për kanunin, por ndryshe pastaj bindet ndjeje i kërcënuar. Po kjo nuk ka ligj, duhet të kërcënuar. Nuk mund ndjeje i kërcënuar. As Cuku dhe as një prej nesh, pavarësisht se jetën e kemi ndoshta të pasigurt, por nuk ndihemi të kërcënuar sepse as një prej atyre nuk mundet që të na presi rrugën dhe na thojë këtë gjë keni bërë në kundërshtim me ligjin. Më ke dënuar se më ke arrestuar se më ke çuar para drejtësisë në duke shkel ligjin dhe Cukut nuk mund t'ia thotë njëri këtë gjë. Sa oficer policie janë vrarë? Jo në aksion por në atentate. Në dinin dime kjo e fundit që ndodhi Cukut është vrasja më e rëndë që ka psuar policia e shtetit. Është drejtuesi më i lartë që është vrarë në historinë e policisë shqiptare. Më i larti? Më i larti, drejtues i parë. Me gradën drejtues i parë. Po Gani Malushi s'ka qenë drejtues. Nuk ka qenë, ka qenë kolonel. Ka qenë kolonel, po ndryshon gradat. Kjo është vrasja e nivelit më të lartë. Më rënd dhe që ka cenuar dhe ka prekur drejt për drejt në palës policinë. Pavarësisht se nuk e ndjenë të tjilë drejtusë dhe sotë në policisë shtetit. Pse nuk e ndjenë të tjilë? Pra drejtusë i policisë me nivelin më lartë në gradë që është problem. Është brarë? Për Cukun vendosin 30 milion lek djetra është problem. Qa do të thotë? Në asë janë një rrasë... Për Santos, në vrasën e bankierit. 100 mijë euro. Pra, kurse një drejtues lart, policia e vlerëson me 30 milion lekë të vjetra. Ndërkohë që Cuku vet, edhe unë edhe të tjerë që kemi punuar në policinë, shtetit
kaç fond ankordonim për informator për të na dhënë për zbulimet gjare zakonshme. Kjo do thotë vlerësimi minimal që i kanë bërë Cuku, dhe nuk mund dalin thjesht me një homar që i bën thjesht një për fasadë dhe për këto, ndërkohë që janë përgjegjës, do thosha kryesor edhe për arritjen e kësaj pasojë, sepse po të ishte, po zbatoi drejt ligjit, nuk ishte në rrugë Cuku dhe shumë të tjerë që kanë zbatuar dhe kanë çuar para drejtësisë 10 e 10 grupe kriminale. Por do të ishte në marrëdhënie pune ose do t'ia faktonin që ti do largohesh nga policia shtetit sepse ke shkel ligjin. Ja, deri në këtë moment kryeministri i Shqipërisë nuk del. Nasi i shtetë botës nuk do. Jo, nuk dhe nuk del kryeministri i Shqipërisë. Asë brëndshme në stadi, asë një reagim. Kjo është e turpshme. Zotë Gjafa ishte në... Zotë Gjafa ishte në varim? Ishte po të më një reagim dyrtar. Nuk ka... Atere, ja vetëm se konë, se dhe shof pak.